Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Ton. Mos gjuni dorez vlla se mi jop një gjithë këtë pikë që i ka gju njëre, e gjithë këtë sene po mënue njerë me, me m'po të fitu, e më fund me gju dorez ma preshni vlla. Dhe që të lojë asë bu të kryna burda e me dhe asë shlira bro, me di që, ku me di Po, që. po ça ti bëj se si jep askush dorezat më vlla, tani ça ti fitoj, a fitoj nuk di gjë, o ti një dy tresh, a kishe dorez ti? As bo lën. Lën mos gjuni aj doreza në sen se ma prish lojën, mos gjuni sa rek, nik. Has bu, mos e habitni vlla. Po, po pse thon ju po, pse se gjuni dorezën pra ku i kish ju po. Ai gjyti 5000 pik, 5000 pik, më kishte bërë 25000 kishte gjyt me qanë. Sorry, faleminderit. Lën, faleminderit. Unë të shqi familjen ty, të hëngsha pidhin e motrës, aman ma gjyt dorezën të hëngsha pidhin e motrës. A me dorezë kena? Po jo more se thot njani, thot gjë tjetër, unë i thash të hëngsha pidhin e motrës ma gjuj. Jam privat, thot ai. Qa shkrujt e asë bullë, brutë? 250 veta i ka, po i ka bablo se është i famshëm njëre, është pi që aty një 250 që ai ka mi gju apet, snipe ka mi bo në fund. Nuk ka është ai këtu më, pa merak, se nuk është se ka gjyt 50 k sonte ajo. Është ta tha bablo 50 k i ka gju. Ka gjyt 50 k ai sonte më shok shife, urte. Ore çak, o bablokat e mi, mos ma leni vesh një has bulla vlla, kënd të kam shtë, o Sarik, kush ka vesh pak respekt për mua, o gë. Hajde be babloka krejt bashkë në fund sekondat fundit o vlla. Në sekond fundit bablok me. E dini jo çaj bëni, s'kam çaj mësoj, as çaj ju kallzoj. Na, shef tu rreze. Ai ka gjyt 50 k sonte më shok. Ça të gjyja 1000 pan natë mu se më ka bër na ka bën një nan, edhe ma pas bën një nan. Po s'po i me kërkon po po rri me Klojdën, o bablok. Mm. Me i me u gjë janë një kohë të dy kështu është do si mund dënimet je që ke li ma mirë luj me shto bablok i bën be sigurisht ta mund dhe i bëj be sigurisht shkurt edhe shqip Në fund kam i gju qaj e vlo si një një që bërë Nuk kam asnjë bir. A një ukri po të besojnë, mos tani që se bëdoll kem në. E, ha, unë them s'kam asnjë ti. Ha, nga më kitë fure, o, Klajdo. Nuk kam asnjë shok. Hasan, mos komentoj dhe se edhe njerë komenton, Që është pa lidhje, se në blok e ki, mute e ki dhe në, kur një tonë këtë s'she. Gë, faleminderit, brut. Ja, që ma shumë të ma shumë të dhe 2000 pikë. Një bali, ma shumë si gjunë sen të zëjtë, e quna. Sen ma shumë nuk i gjunë, pjo kalzej. Këta ma apet. O, më zhuj me mos... 800 pikë thët ki. U jo, unë sha zemrën, o Allah, ja vështu, se pa blu. Të fajtë një maj dero me 2000 pikë, o Allah, unë thashë se do gjujë me 2000 pikë, se do ta marrë të rrezëm, thuj dënim tjetër ta bëj. Pa 2000 pikë mësu, mësu nxeje, që janë 2000 pikë është shok. Nga 2000 pikë, o bysha me 2000 pikë do më hip maj derë. Mos ja mos ju mos ja quj është. Qa dënimit bëj rreza? O Klajt, nuk gjë më blom. A je nxërën me gju diçka dalë edhe gjujt respektoj. Jo, jo, Vesh më më dënimi. Vesh më më qa dënim. Po nuk ja maj me 2000 pikë. Po sa giftirit tem. I gjujti s'di sa por, ha Klajdo. O pasha Allah, po 2000 pikë, o vlla, se se ma ti për 2000 pikë o rreze, si shive motrën o rreze. Sa po më bëj, vetë dënim sa po më bëj. Sa më kupe zemrën më. Sa po më bëj, vetë dënim sa po më bëj, vetë dënim se nuk e maj me 2000 pikë o bish. Ç'do të thonë ti o shok? Vetë pompë sa po më bëj. Pyet ato shokun. E pse s'të më herë të klaj? Po sa se dia, po se thashë të gjujnë o vlla, thashë 2000 pikë, që do të hipi më derë të qeshin këto ropshima, se dal të gjujnë 4000 tani ty, edhe maro punë. Edhe hip ti atje në Hajde, hajde dil gjumi ka të mi. Po rob dil për kryt familjes grë për kryt familjes, mos e pafsha familjen do të gjumi ka të mi. Hajde, jo, hajde gjumi 8000 në po ta moj dënimin ty. Ba jo ka. Jo min Allah. Sa të motë ti se mësu mo kar ta shi motrën ti mos mësu mo kar. Po mos mos më merr më me njerëz o shoq. Qira të si për dhe me dy për 2000 pikë o bish. Po cen. Pa, pe mon se 2000, qëta është 8000 më. Mësuj sa pompa, mësuj sa pompa të të bëj. Thuj, pyete burrën në ujë. Thuj, orë ti së si mi u maj derë qeshin këta rëpshimat e motit. Unë për dalë aty si trim vdes në hanxhat, hipi maj derë unë për 2000 pikë shia, mo këshin gjujt, naj, naj në luan, naj zhan, hajt mo, dënim ja dënim. Po jo me 2000 pikë, o bish, i shive motrën. Be jo, klaj, se ti bë... Gjuj luan, ai ti që ti bot burre. Gjam, o bi, gjam. Ma se kom bo be Allahin, nuk e thej bejen. As të s'po të ofendoj as kurgjë. T'rujt Zoti, mos ma moj dënimin. Veç, jo, jo, maj dënimin me po, po mi respekton njerëz të mi. Kur çfarë dënimi mos ma moj. Me të halal ko bable pe meje. E pe Zotit i kofshëm fol, ai nalt, ai nalt kondër. Mos nuk është me të grith. Si për mua, si për ty. Or ti jam të thotë një maj dënime me pompë se s'do maj derë qeshin këto rafshin për 2000 pikë o bir. Pse be, pse zunë be o bir. Nuk nuk zuna be thash më ner familje thash do ta mbaj thash atje se do gjyn o bir që për 2000 pikë o shok. Të a do mi bo shefin tine për 2000 pikë o bir? A në dënim i madh? Për 2000 pikë. Do të gjuj unë 4 ti maj, unë të tham dek familje do të gjuj unë 4000 pikë ti maj derë. Nëse nuk të besoj, hajde dil gjuj veç 5000 një aeroplanën e moj ato. Qofsha marrë po, po. pshimi djol po, po ej o vëlla një herë foli. O ti gjuj unë veç moje 5000 po dal po ti gjuj veç moje. Prej ta shoh bash pak O të shifsha familjen ju që shani ju shifsha motrën. O rrezët më hapet dënimi me pompa? Çu bëni me seria 150 triler. Po direkt. Çu. Ja bëni mirë, me kamerë mirë. 200 do të bëj, 200. Ja, me me seria ka 50. Po. Hajde. Ai Që të mi me po, vlo, jo kështu gjysën e trupit. Hape. E ke edhe ti me pompa, ha? Po, hajde më sa kore se. Dënimet me pompa, po. Dënimet me pompa si u shi motra dange, dange, shirop. O, o, mirë, ma mirë. Mirë për po, mirë për po. E ba, e ba. Deri në fund, deri në fund, ka ve. Shtyja pa... Nuk është dot, po nuk është dot për dos tash o burrë, se është dot si bëhet në fund i shirop të. Pak ma push. Se po ja ku kush është ja ku me këtë o dha, është jam pus jam nalt se duket ti prej po, pusve. Po po se be grith o bob, dorën rreshe. Pa e shiko si jam për me këpuc, jam nalt o rreze, si jam me këpuc o rreze, duken ti sikur i bëj pompat e vogla, po jam me këpuc o rreze. Po e be vlla mi derë, veç shep edhe zbret. Po jo më vlla, qa hip mi derë, maj derë, të hipi tjetë motra në njëri, të hipi maj derë. Mos shoj më me lejtë për që ta s'dojnë njerëz të zhujnë o klan. Lele, mos që hallin ti o bish. So i bonë një? Edhe 50 kam, 500 i bona. Edhe 50. Edhe 50 kam. Prit. Hajde bëj. Po prit se i bëra 150 para, dhe 100 tani 250 për 5 minuta më shok, a vash. I bëjmë po më 25. Çu bëj 25 direkt 25 i ki të falta. Çu bëj 25. Po më pa bëu një shirop, jam së tu shi motra tine nga... Hajde, hajde se mirë pe kop. Fëdja. Pse të doli tabela? Se di, Allah. Prej cigorës. A, okej. Hajde, hajde. Oh, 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 pe grith, o, lësho pak, o, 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 lësho, më, o, ma poshtë, ma poshtë. Po, po, s'ka ka normale njerëz. Oh, oh. Ja dhe dy për respekt. Ja, për respekt, më ke respekt, po. O, e krye. Po, po, o, sorry, kukuri. Për pompa për hanxhar une Dre vdeke jam une për pompa për hanxhar Me çka e kina tash? Pompa, pompa Hikuaj Po pse hike më brudhe? Pse ike më burr? E do të me ikë, se ti s'pi mund dënimet, kaq ma më. Pa, po pse ikë si kalama më shok? Unë atë thash, ati majta, atë the bëj Po kaq Klajda, po ma ti mirë me dalë qashtu, Klajd, edhe pa u shojtë me mejtë shokë e Po kemi jarona. të shajmë, vëlla, funi funi. Ngjamu, ngjamu, mos ma mojt mu dikush që shtë dënime me mi gju njerëz ka 150 euro në luj, e mos më ma mojt, është shumë sa një keq. O vëlla. Me, meta. Ore thot qa do jo bish, aj. Nuk e di unë se qa thot mrapa kurrizit o shok, unë. Unë po pa bëj, maj derë, dëgjenrohem une. Sheshin këto nuk hip, jo bish, a kupta. Të shajti kur doli, po në të shaje më mas kurrizit në të shaje, e ka bo bja dha, nuk se shaje, në me më shajt, nuk se shaje ka familje, ti, nuk knot. Pyeti këta njerëz të mi, Ha? që jam gjujnë, pyeti këta njerëz të mi që jam gjujnë Po, ashtu. kemë ti ke thanë, ti ke bo bina dha, unë as shaj më po kurrizit, as ti shaj po qatë dush. Po, A ka Klaj, mos me i thonë ashtu që të a ka shojt, mos i kisha kime- shojt, kështu, edhe A se ka isha mos i- dol. A ka mos i ty me pompa deri deri sa të bërzona? Me pompa. Deri sa s'kena takat me bomba. Unë kam bo deri tani 300 cop kam bo. A kupton? A do bëna me pompa deri sa të bërzona? Mundësia e vetme për me luna dy, ti mu çfarë dëni, çfarë dënimi dush ma jep, unë ta jep vesh mi derë mi. Me bo bej mu betu mirë në Allah. Pa, a gjaj se ka. A di sa lek do kisha bo unë nëse do kisha Po majtë dënim. Klaj, Prit për burr, prit, Edhe vetëm unë do bëma kisha bet, bo. për- Vetëm bëma bet, vetëm të kuptosh një gjë. Po mos kisha probleme me shumë ropshima, jo ma i derë, se puni funit dënime janë këto, edhe njerëzit argëtohen, edhe në argëtohen. Po unë kam probleme shumë njerëzit, thonë tani ki, edhe del atje, edhe hipën ma i derë. Po më vjen zor për ropshima, se nëse do ishim argëtim, s'do kisha probleme me njerëz, ja, ku di këtë ropshim. jo, jo, mos e shoj Klaj, a, mos e shoj Klaj, a e keni kry? Ki se ka majt dënimin mrama, kupton i kam thënë, ka pas tre Le, herë me ta, mor- faja, natën Dënimin e asë. ka pas tre herë me mor në gojë, hiku ai pas njerë se mori. Kështu që po të them edhe një herë. Për Zotin, po mos kisha probleme me njerëz, betohem në Allah kishin bërë dënime argëtuese, sa do kisha shi dhe gratë. Nxan, po Do fitova kisha shi unë, dhe gruan atij ta mofisi që ka çështjen time. nxan unë, po fitova unë, Ha. kimi, kimi nuk ato perdet, që ato për mropa, se i ki, kimi nuk krejt. O ti shi më perdet e amofisit? Po. Unë në shkret ja shkep e vozës ka mundësi mi shku ke shtëpia atij të amofisit, mi ja shkep dhe atij. A kupton? Këto po. Këto e shkepi unë. Unë as shlirë vllau jam se me di Këto që e ju. shkepi pasha Kuranin, këto i shkepi. Hajde, ke bo ben Kur'an, a ki Po, po Allah. bëhet aty Kuran që ta se mos të zësh justifikim pas të mrapa, jo se maj dënimin se kështu kështu. Po bëhet Ja, ja, Kuran. prit një sekond, çfarë dënimi po do më? Dënimin ti do shkepish ato do do mosh për bifajin në kurriz ose do shkepish perdet e ti. Po. Bëtë bëjmë Kuran. Mashallah, po mor burr. Okej, ha. Perdet i shkepun i shkar dhe motrën ama ofisit ja shi motrën, mu do të shket shkepi dhe perdet në zyrë, ti u shi motrën. Me ka mirë, ka mi nuk ka ven. Kejt vesh like, o çuna, vesh like. Suarek, se ka Ja, gjysmë mor, po, ma bulla, Suarek. O Leon, hajde bablukat e mi që duro, tu një reçakve. Po, po, tani ka hangër, shka pjerë këtë telefoni shumë. Një tek lojë fiton. Me hup se radhë, o çuna, a, a Gifti jeni po në për të, po tani një 1000 pikë të ngjej 2000 pikë, o Një bablu. lojë s'ma Po tani mund, 1000 pikë të shfryt. Një lojë s'ma murt, një lojë më shok. Po gjithë të dënime, po nana më ka bo dhe mu më shok, nuk ka problem, i bëj dënime të në por vetëm mu dëgjeneru se një bëj dot më shok. Ha? Ha më çuna. Po 250 veta më shok. Ha? To ja shi modrën perdën dhe po hupam si kari për perdën. Perdët e amofisit, që ja motrën. Si kem quna gjarë, shumë si këto i si i kanë këto tjerët, po? S'të kuptova, o Suarek. Hajde më quna. A kanë. O Albert, të shifshim rëp, ne të dy të shifshim rëp ty. S'ka me të majtë dënimi, po s'ka gjë në përse majtë, s'ka si gjë më birë. A kupton. Ka bo ben Allah, bish, unë ç'a ti bëj tani, po se majti, se majti më shok, ç'a ti bëj. Unë unë bona bem Kur'an shpas, po ta bo be unë bish. A kupton. Edhe pastaj është 2000 pikë bish. Edhe pse majti ç'a ti bëj tani. Po lesës gjë as ka unë se ka fituar ajo shok. Gjithmonë këto e su ku janë luj kundër me këto gjun kundër me shumë më shok. Po ki Amani, ki Amani, ti Amani më ke pas suportu mu, po çat ka notit, kam pak e tjerët, kurse mu s'më suporton ma mu, çat ka zheto Aman. Si e ke emrin ti Johan, Johamani, ku dëgjon si e ke emrin ti?